O zotni, a ke familje ti, o vlla? Du me dit, a ke familje, Po, se për du me çka të do me njoft. dit? Du me të njoft pra. Për çfarë do me Du me të njoft. Si çka? Du me të njoft, o idiot, du me të njoft. Po mo i sysh ore. Gja po është gja madhe. I vetmi person që s'flet për familje. Tan flasim për familje. Pse do na mu çel me dikon që ka ja ka shojt familjen këtu mbrana dikujt tjetër. Ti je vetëm një egoist materialist që do vetëm fama si gjë tjetër. E ka nej. S'ke pik gjaku E familjar. ka nej. S'ke gjak. Ti ke ti ke gjak satani. Nuk e di ai çka intereson familja jam. Dikon që i dobët ishe. Më i dobët se sa që mendova. Po. Njerëz po mbesdisën do ja ofendoj, se unë s'kam mëshirë. Ti je njeri që nuk ke derdhi pikë lotit këtu. Ti më kallzon këtu atë Ban idiot me për dyshu. familjen tënde. Mu më duket njeri i pa shpirt, në çdo gjë që bën. Ti duhet të kesh në histori bën shumë njeri ul. shumë shokuese që s'po e E. Gjonat që mi ka thonë janë ekstrem të rëndë. Ka prek familje. Se nuk flet nana me babën Me vetë që tani. Por si më për familjen tënde? Jo, kam qef me Me mal. Vllai ke divorcu, mas S'ki, flasin mo, atë. po, Çka po, ka? po, Unë Ka kam marrë bën këtu aty, me aty ka torturu bën, të tanë që aty ka bin bën. nesh. Nuk Me dikesh pa ku ta ka andra përmend. këqija kur Nuk të e gjën di. S'ke gjak shqiptari ti. Se ti ti s'do as nënës bab. Shqiptar ti dojnë nënën e S'ke babën. dina mush me Ti bujë s'di të ai don as i do. Përveç që më preken në familje, më quajti edhe që s'kam gjak shqiptar. Jam krenar që jam lind këtu. Jam krenar që jam rrit këtu. Po për nënën për baba je krenar. Që kam kaluar një jetë, ai për mua vetëm një pupël. Ishte një tentativë e dështuar e tina për më ul. Ti je gjak i huj. I degenerum je. Gjakun familjar kush se ka? E ko njeri ul. Bylla me kas. Jo. Si jam dakord me atë që ka ba, prandaj më duket i pa shpirt, sepse s'ka shumë i dhënë dorën babës. Ai ka ardhur me atë thonjen lapse letër. Arsyeja është që do m'ja gjet një pikë dobët secilit këtu mrena. O njeri Një pa mijë vjera. Sa herë të flish me mua do të sakatoj. Sa herë të flish me mua do të sakatoj. Si po të ecën sakatimin? Perfekt, se ti s'ke taku mamin apo babin, sa vite ka? Si po të ecën? Sa vite, në fol. Si po të ecën sakatimin? Mamin apo babin, vlla? Kush ta ka pa trom jetën ti, mami apo babi? Kush? Më thuj, Ishte me ja fol. po në opinionin tim. Kush ta ka pa trom ty jetën, mami apo babi? Më thuj. Kush? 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 Ishte një tentativë e shëmtuar për gjatë 7 orëve për me tentu me, me ul, nuk e meriton me kon në këtë shtëpi.